Kur Edi Rama i premtoi Erion Veliajt se do të varesh në një nga ato 1 milion pemët, nëna e Erion Veliajt nuk reflektoi dhe t'i kërkonte llogari një letër të hapur këtij zotërisë. Kush je ti që kërkon të varesh djalin tim? Por kjo nën është shkaktare për vuajtjet e djalit të saj. Është fare thjesht përgjigja. Ku i gjetë ti moj zonjë $90,000 të martoje djalin tënd? Ndërkohë që vetë Eurostati raporton mbi 66.800 fëmijë janë dorëzuar nga prindrit nga nënat e tyre rrugëve të Europës në vetmi, se në atë Shqipëri, në atë qeveri të djalit tënd, nuk jetohet më, nuk ka jetë, nuk ka siguri, nuk ka ardhmëri. Dhe ti sot kërkon drejtësi. Dashtë Zoti, ajo Europa nuk të thërret edhe ty, japësh llogari me shifra, si mundet ti të kursesh $90,000 dhe ta martosh djalin si një princ në garë me sultanët e Ballkanit të marrë. Le të presim përgjigjen e Europës, do dëshiroja mos shkoj edhe ti, jo në burg në Shqipëri, por në Europë, për të dhënë llogari për vjedhjet që bëre dhe për atë dasëm turpi të një banditi që shkatroi Tiranën, kryeqytetin e shqiptarisë.